Autoritetet në Kanada, Oregon dhe Washington njoftojnë për mbi 500 të vdekur nga temperaturat përvëluese ditët e fundit dhe me gjasa situata do të përkeqësohet. Zyrtarja British Columbia, Lisa Lapont, shprehet se të dhënat flasin për 486 vdekje në 5 ditët e fundit, në një kohë kur provinca kanadeze për një periudhë kaq të shkurtër kohore, në rastin më të keq ka raportuar 165 fatalitete. Një rekord I ri u vendos këtë javë në Luton, ku temperatura arriti në 49.5 gradë Celsius. Nxehtësia ka gjetur të papërgatitur qytetarët kanadez, të cilët ishin mësuar të kishin temperatura të ulta në këtë periudhë të vitit. Ajo që e bën edhe më të vështirë çdo gjë është fakti se shumë shtëpi në Vancouver dhe Seattle nuk kanë ajër të kondicionuar, duke dhënë një goditje fatale njerëzve të sëmurë. Në Oregon, temperaturat arriten në 45 gradë, duke bërë autoritetet lokale të fajsojnë të nxehtin për më shumë se 60 viktima. Po ashtu, Seattle, Portland dhe shumë qytetet të tjera thyen rekordin e temperaturave të larta ku termometri shënoi mbi 46 gradë Celsius. Ndonë se situata ka qenë e vështirë, ekipet e shpëtimit dhe zjarfiksit kanë qenë në gatishmëri për të parandaluar ndonjë zjarr të mundshëm që mund të përhapet me shpejtësi. Gjithashtu janë ngritur edhe stacione që shpërndajnë ujë për kalimtarët në mënyrë që ata të mos dehidratohen.